Për 6 ditë me radhë Shkodra do të mirëpres festivalin e filmit Idromeno I cili organizohet për herë të parë. Drejtoresha dhe themeluesja e filmit Idromeno, Sonela Pirani, thosë ajo që synohet është krijimi I kushteve për një kinematografi të re, si një mundësi për kinemasë të rinj, si dhe ringjallja kinemasë në qytetin e Shkodrës. Qëllimi është krijojnë kushtet për një kinematografi të re në Shqipëri për të kriju një terren sa më të përshtatshëm për kinemasë të rinj. Natyrisht ideja ka qenë një proces I gjatë. Studimesh të mia në Europë dhe bashkë me student po ashtë të talentuar kemi formsu një festival të pavarë në Shqipëri. Ky është edicioni I parë që zhvillohet në Shkodër dhe shpresojmë shumë që të thënë traditë. Janë rreth 50 filma që do të shfaqen nga data 8 deri me 14 maj në festivalin e filmit Idromeno, thot organizatorja Pirani, ndërsa ky festival në këtë edicion të parë do të ketë edhe pamje të vjetra të Shkodrës për treguar se si ishte qyteti më përpara. Qëllimi kryesor I festivalit është që të shohim sa më shumë filma të mirë, edhe të jena në kontakt drejt për drejt me regjisor edhe njerëz që Fundja fundit, kinematografi, sidomos asaj të pavarun, janë të I dhanë shumë sot në Europë. Mbi 50 filma, edhe një programacion shumë interesant për Shkodrën, që është kinoditari. Kinoditari përgjithsisht përqendrohet në pamjet e vjetra të Shkodrës, edhe në një retro të asaj çka qyteti ka qenë, çka do të bëhet në të ardhmen që shpresojmë ne. Një tjetër organizator I festivalit Idromeno, Joni Mithi, shprehet se do të ketë filma të huaj dhe shqiptar. Ka me pas filma prej krejt botës, po dhe filma shqiptar, aty përfshin edhe filma studentore dhe një kompeticion të filmave të gjatë, feature. Paneli parë ka të bëjnë me idene e ringjalljes, pra e ringjalljes qytetit tonë, edhe pse e kena vua dhe emnin Resurrection, apo ringjallja, një farë format edhe me idene që atë sjellë këtë centralizimi I kulturës në përkryë qytete dhe që ka shkakton të qytete tjera. Kështu që me fokus kryesor Shkodrën, të pas parësysh. Edicioni I pari festivalit filmit Idromeno është konceptuar nga një grup studentësh kryesisht si një përgjigje ndaj letargjisë së përgjithshme që ka kapluar botën e filmit në Shqipëri. Më tepër se sa një festival filmi, Idromeno është një lëvizje arti që ka për synim krijimin e kushteve për një brez të ri kinemas të pavarur.